Afrimi i datës së zgjedhjeve vendore dhe afateve për regjistrimin e kandidatëve ka shtuar takimet ambasadores së SBA-s me partitë politike. Jurikim ka zhvilluar një diskutim për rreth 30 minutash me sekretarin e përgjithshëm të Partisë Socialiste Damian Gjiknuri. Në deklaratën e bërë për mediat, zyrtari i lartë socialist shprehet se rekomandimet e ODIHR dhe kontributi për realizimin e procesit zgjedhor në përputhje me standardet më të mira ndërkombëtare ishin në qendër të takimit. Si gjithnjë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbeten në krah të Shqipërisë në përpjekjen për të garantuar zgjedhje të lira e të ndershme, shprehet Gjiknuri. Mtej Kim ka atakuar në selinë e kryesisë së kuvendit Menkele Dalibeyn, të cilin të premten gjykata e apelit i dha të drejtën e përdorimit të vulës së PD deri në shqyrtimin përfundimtar në shkallën e parë. Pas rreth një orë takimi, u theksua se një vëmendje të veçantë ju kushtua problemeve të ngritura më herët në proceset zgjedhore. Ndryshe nga socialistët, Alibeyn ka shtuar se biseda u ndal edhe në pastërtinë e figurës së emrave që do të jenë pjesë e garës zgjedhore. Votimet e 14 majit ishin teme takimit të ambasadores së SBA-s edhe në Partinë e Lirisë, aty ku Kim diskutoi me Ilir Metën. Turi takimeve duket se ka rikthyer edhe një herë qëndrimin e SBA-s për Berishën, me të cilin janë ndërprer marrëdhëniet prej momentit të shpalljes non grata.